Para 23 vjetëve gratë në Maqedoni edhe sot, çfarë dallimi ka? Po, përpara kanë qenë ma shembull, nëse shkojmë në atë formë shembull, si ka qenë martesa e mëparshme dhe sot shembull rinia mes veti, përpara ka qenë ma të besueshme, mirë po sot nuk besojnë, sikur edhe hoqë të jesh, nuk besojnë. Pse? Se edhe dikun edhe kanë tepru edhe djemt, por dikun ndoshta kanë tepru edhe vajzat. Po unë mendoj që secili duhet me ka mu përgjigj para drejtësisë, shumë duhet me pas kujdes. Unë po shkoj personale, kam dëshirë që të bëhem i mirë, që mos ta lëndoj atë mirin. Se ai lëndohet shumë. Më u bo të mirë, mos me lëndu të mirin. Po të këqit që në lëndojnë neve? Pa, e shiko, i drejti, për me ditë se është i drejt, duhet me ditë se kur e lëndojnë tjetë, që atëherë je në formë të drejtë. Shembull, kur të kritikon dikush, e kur nuk të kritikon, duhesh me thonë kadale. Dikun është problemi të jonë se po ma bojnë njerëzit, si them, qefin, e dikun s'është në rregull. Unë shumë herë që ditë me Gjelo, njerëzit. A keni gjuti këtë histori? Antigona, ne.